Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vënien e interesit të përgjithshëm mbi Në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala zhurmues ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurmë në skutat e thella të kujtimeve, duke sjellë në imagjinat televizorin Iliria Bardezi. Një televizor me një band të vetme atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoçe e grupit. Kështu nedve, ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënde lavazhin e mendjeve tona? Mirëmbrëma. Do të qëndrojmë sonte në vitin 1973. Viti 1973 do të mbahet mend si viti goditjes në fushën e artit dhe të kulturës. Në atë kohë u propagandua si luftë kundër shfaqjeve të huaja dhe liberalizmit, si luftë kundër të ashtu quajturit grup Fadil Paçramit dhe Todi Lubonjës. Në fakt u përdor si pretekst festivali 11 në dhjetor të vitit 1972. Në pamje të parë, dukej sikur diçka po ndryshonte dhe viti i ri do të pritej në një atmosferë të gëzueshme nga gjithë shqiptarët. Por goditja e parë do të vinte në 9 janar të vitit 1973. Sa herë që një vit zëvendësohet me një tjetër, midis nesh hyn një gëzim i ri, i cili ndihet më shumë tek fatosat dhe pionierët. Fantazia e tyre e përfituron vitin e ri të veshur me të bardh, që vjen nga viset me dëbor e shëqruar nga kafshët e pyllit. Për çdo fëmijë përveç gëzimit, viti i ri nuk haron të sjell dhurata me lodra të bukura. Gëzimi i të vegjëlve kalon tek të rriturit. Në këtë ditë, ne të gjithë festojmë nëpër sallë, lokale apo shtëpi. Dhe kur afron qasti i takimit të dy viteve, harreja arrin kulmin. Ky gëzim ngjan me atë që sjell lindja e fëmijës së parë në një familje të re.
Si që thamë, më 9 janar të vitit 1973, Enver Hoxha në presidiumin e kuvendit popullor, në fjalimin e ti, do të fillonte sulmin kundër të ashtu quajturit grup armiqësor në letërsi dhe artë. Por, sulmi do të fillonte me festivalin e 11. Për tre ditë me radhë, si çdo vit, jehoi e gëzueshme kënga e festivalit të 11 në radio televizion. Ishin këngë me emocione, të pastërta, të thjeshta, aty këtu me intonacionet muzikës popullore, këngë rinore e ritmike. 21 këngët e festivalit u interpretuan mirë dhe në një shkallë të re nga këngëtarët, një pjesë të cilëve debutuan për herë të parë. Festivali i 11 tingëlloi i qeshur dhe rinor. I ftuar sonte në histori me zhurmues është Zoti Mihal Luarasi, regjisor i festivalit 11. Sigurisht që festivali 11, ashtu si dhe i 10, nuk ishte një festival i zakonshëm, siç kishte ndodhur në 9 festivalet e mëparshëm. Prezantuesit kishin marrëdhënie direkte me këngëtarët, me njëri tjetrin, me dirigjentët, me publikun, kishin bisedonin, si thua, për para se këngëtarët këndonte. Gjë që nuk kishte ndodhur në. Pra, në platformën regjizoriale, ju menduat që të krijoni një show. Kjo ishte ideja. Si te i 10-ti, i cili nuk godit si 11-ti, sepse nuk ishte ardhur koha për të goditur, po ishte pothuajse i ngjashëm me 11-tin dhe i 10-ti. Pra, ishte një show. Kjo fillonte që me lidhjet direkte me zhurit e rrethëve. Pasta ishte transmitimi ishte direkt. Të gjitha festivalet e përparshme regjistroheshin një herë, kontrolloheshin, pastaj shfaqeshin mas një orë gjysmë, dy orës, mas i kishte mbaruar festivali, jepeshin, transmitoheshin, si më thamë. Ishte direkt transmitimi. Festivali u kritikua dhe u rëzua jo vetëm për të që bëri, po për atë që nuk bëri. Në këtë festival nuk ishte këngë për traktoristin e dalluar me mjelsen, kuptonë për jo, që apo për revolucionin, për ndërtimin. Nuk ishte këngë me përmbajtje të këtilla. Dashuria, këngë dashurisë ishin këngë dashurie. Apo jo. Nuk kishin implikime politike brenda. Nuk përmendeshin, ato mund të këndohen në çdo kohë. Ishin këngë të bukura ritmike, gjë që përpara kishte ndodhur, po mund të kishte në gjithë festivalit një diçka të tillë të ngjashme me këto, kurse këtu po thjesht të gjitha këngët ishin ritmike. Unë nuk mendoj se festivali më ishte një imitim. Nuk ishte një imitim i festivaleve të rajit. Kishte ngjashmëri me atë edhe me festivalet, domethënë me spektakle televizive të muzikës lehtë dhe të vendeve të tjera. Qëllimi ishte këtu, që ne të bërë një festival rinor, entusiast, nuk kishim qëllim që të bërë një diçka të atil, që t'i vriste veshin dikujt. Ajo ishte një periudhë ngarkuar me shumë goditje, me emocione, edhe emocione të tjera që ishin të njëjtit karakter, por nuk kishin lidhje me festivalin 11. Sepse goditja që bëri Enver Hoxha ishte një goditje totale, si që më patë thënë atëhere një nga drejtuesit e partisë që mori pjesë në mbledhjen e parë për festivalin në televizion, tha që shoku Enver ka konstatuar ndikime të huaja të rrezikshme në gjithë shoqërinë shqiptare, jo vetëm në artin shqiptar. Ai përmendi, tha, edhe vjedhjet e xhepave që në këshin shtuar shumë atëherë. Pra, këto ndikimet huaja, shoku Enver është përgatitur me kohë që ti godasi,
Dhe festivali po bëhet një kok turku për ta nisur këtë rrugë pasaj 6 mujore deri në 2004 dhe për ta pastruar shoqërinë shqiptare dhe artin shqiptar nga këto ndikime të huaja të rrezikshme. Unë kuptova një gjë, në qo se lidhën të ashti me spektaklin tjetër të goditur, me një latë të murme, që 2 vjetë për para ishte, unë kuptova një gjë, që Enver Hoxha nuk e donte as atë modernizm të themi, modern, një modernizm që kishte një latë të murme, dhe atë diçka problematikën që rezatonte, që ishte një problematikë e rëndë që rezatonte një latë të murme, nuk e donte këtë gjë, po nuk donte as gëzimin e gjallë, gjallërinë e madhe që kishte festivali 11. Ai donte njeriu shqiptar dele. Festivali i 11 do të mbahet mend për një kohë të gjatë. Ndërkohë që ju, po të mos ta realizoni festivalin e 11, jeta juaj mund të kishte rrjedhur ndryshe. Si e gjykoni sot? Ndoshta, unë them ndoshta, sepse festivali ishte çfaqja e gjashtë e imja që ishte anulluar, që ishte goditur dhe anulluar. Kështu që unë prisja diçka, jo kaq të rëndë sa që si shndodhi, sepse nuk e konsideroj vetëm një armik të regjimit, socializmit, nuk isha i tillë. Në krye të këtij grupi armiqësor të ashtu quajtur, u vënë dy njerëz në shënjestër, Fadil Paçrami dhe Todi Lubonja. Todi Lubonja ndërkohë ishte drejtor i radio-televizionit. Dy ditë mbas vitit ri, të vitit 1973, është parë në bulevard duke shëtitur me Ramiz Alin. Ndërsa në fund të muajit janar, në 50 vjetorin e ti, Todi Lubonja është dekoruar me urdhrin e flamurit. Si e shpjegoni? Kjo kuptohet shumë lehtë, atëherë të paktën është kuptuar dhe dihet se kjo ishte stili, ishte metoda diabolike e Enver Hoxhës, që gjithmonë përpara se ti eliminonte ata që deshte eliminonte, ju bënte ndërime, ju festonte ditëlindjet, ju jepte dekorata. Pastaj vinte goditja e madhe. Kështu ndodhi edhe me Todi Lubonjën. Mua më kujtohet një tjetër, një grup që u aratis me tenorin e famshëm të operës të atëhershme, kupton? Grupi ishte kapur, ishte arrestuar, të ikni nga Pogradeci. Kur në një premier filmi ishte Nëna Kuraj e Brechtit në kinema, kur e shikojmë aty Stave Rafaelin duke pa filmin, pa ishte në grupin që po aratiseshin. Stave i tha në shantra partije, nuk mund të arrestohet pa u preashtruar nga partia. Ata e kishte prapa, kështu që bërë një mbledhje në parti njërë, e përjashtua nga partia, pastaj e futën burë. Ngjarjet u zhvilluan kështu, në 9 janar, fjalimi Enver Hoxhës. Më pas u bënë disa diskutime në lidhjen e shkrimtarve, i pari për muzikën, më pas për prozën, poezin, dhe i fundit ishte për teatrin. Ju keni qenë pjesëmarrës në këto diskutime? Në asnjërin për tyre, mua nuk mëftuan. Gjithse isha antar i lidhjes, ishte dhe antar i Komitetit Drejtues të Lidhjes, po nuk mëftuan, po di se çka ndodhur, kupton? Ajo që u bë aty, mbledhja e madhe që u bë aty për festivalin 11, ishte një mbledhje e dhimbshme, sepse ai që e drejtoi atë mbledhje dhe që ishte Lamiz Alia, e drejtoi në atë mënyrë që i vuri artistët kundër njëri tjetrit. Filluan të shqyejnë njëri tjetrin. Ata kompozitor edhe këngëtarë që nuk ishin pjesëtarë të festivalit 11, filluan të godasin të tjerët. Pra, një gjë e pa falshme për regjimin atërshëm. I armiqësuan artistët me njëri tjetërën. Ta sjellim si atmosferë festivalin 11.
Ju të rrëshi vëmëndje në ndonjë detaj nga ky filmim? Po, në lojë nuk ishte udhëheqja e partisë. Nuk ishte fare. Zoti Ramiz Alia, ishte në provat e përgjithshme të festivalit. Nuk është e vërtet. Nuk ishte aty. Edhe ai e ka thënë këtë gjë. Po e ka thënë Todi Lubonjës duke dalë nga nata e pare e festivalit. Duke dalë që ande, i thotë kështu. Lubonja këtë e ka shkruar në librin e vetë, është, po e citoj tekstualisht, në më thëmë. Mos janë këto karamele të veshura me sheqer që përmbajnë për brënda helm. Kjo është si një frazë si ma stilit kines, se ishin modë stilit kines në atë kohë. Pak më parë ju përmëndët pjesën Njollat e Murme. Njollat e Murme ishte çfaqja e fundit e festivalit. Ishte ditë e shtunë. Dhe qatë natë që u ndanë çmimet, kjo çfaqje, kjo dramë, zuri vendin e parë, mori flamurin e festivalit, kupton, që ishte kulmi i çmimit të atëherësh të marrësh flamurin, domethën. Aktorët, regjizorit, gjithë muar zunë vendet e para, medaljet e arta që na dhanë atëherë, gjithëve. Dhe kujtuan se me kaq, domethën, mrekulli fare. Mirë po ndodhi një kthesë e papritur, megjithse unë mund ta konsideroj edhe të pritur. Ditë në hënë në mëngjes na thonë që do ta jepni, do ta përstrinti çfaqen në darkë, të hënën. Po të hënën nuk bëheshin çfaqe, të hënën gjithmonë ishte pushim me berberët, njësoj e kishin pushim edhe teatrë. Edhe kinemat edhe teatrë, po mos gabojmë. Për kinemat nuk e di, po teatrët bënin pushim të hënën, thonë do bëhet. Po nuk s'ka si të nuk bëhet, të thamë se kështu. Jo, do vi shoku e mver ta shohë çfaqen, prandaj do ta jepni patjetër. Po është smur një aktore, le të jetë smur si doj, çfaqja do bëhet të anën nda. Të dielën në mbrëmje, kur u bë një ceremoni madhështore në shpinë oficerave, kryeministri i vendit, atë Mehmet Çeu, që mbajti një fjalë aty, tha fjalët më të mira edhe për çfaqja ndër të tjera. Mirë po, pastaj ditën tjetër, kupton, erdhi Enveri, të hënë në darkë edhe pa çfaqen. Në lojën e ti kishte pranuar të mbante afër vetëm Thëma Delianën, që ishte Ministri i Kulturës atëherë, edhe aji nuk e pëlqeu çfaqja, e konsideroj një spektakel armiqësor, një gjë të papranueshme që hedh balt me realitetin tonë socialist, dhe plot të të tjera të këtij karakteri, të cilat na u komunikuan më njëherë të nesmen në mëngjes. Vërejnë tash këtu në lojë, me Mehmet Çeun, me Ramiz Alin, në një moment diçka të pakëndshme i thotë Ramizi. Mehmet, kuptohet nga mimika se jo se fjalët e tyre nuk i gjojnë. Kjo është kronika. Enver Hoxha flitej që shihte shumë pak teatr. Shumë pak. Si shpjegohet që ishte informuar për pjesën kur ajo u vunë në Tiranë? Atë dikush e ka lajmëruar që ta shohë patjetër. Dyshimet janë për Ramiz Alin, sepse ishte sekretar për ideologjinë në Komitetin Qendror të Partisë, kështu që nuk mund të kishte pritur për son 2-3 ditë. Mirë, po të priste 2-3 ditë për ta parë dhe jo të hënën, atëherë të martën do të dinin një sër artikuj lavdërues për atë shfaqje, sepse edhe kishte marrë flamurin, apo jo, edhe ishte një shfaqje mirë, si shtonë, kupton? Fakt për këtë është që dihet që Kadareja kishte një artikull për gazetën Rinia. Të tjerë kishin gazeta të tjera në Zëri Popullit në Bashkimi. Gazetari i Bashkimit, sipas dëshmisë së atij gazetari që kishte bërë shkrimin, e njoftuan vonë në shtëpi që të mos dalë artikulli, edhe ai vrapoi mas mesnatë në shtyp shkruajmë për ta hequr shkrimin. Na shtypi shkrimin sepse do të dilte të martën, më thon.
Pjesa u vënë në qytetin e Korçës fillimisht. Në teatrin Anton Zako Çajupi të Korçës. Çfarë mbani mend nga suksesi? Shiko, publiku i asaj kohe në qytetin e Korçës ishte një publik i veçantë, një publik që e donte shumë teatrin. Është interesant të tregosh një moment të tillë që nuk besoj se ndodh asnjë vend të botës. Në dimër, teatri i Korçës nuk kishte ngrohje. Po njerëzit që donin të vinin në teatr, edhe në atë të ftohtë që ishte, ngronin tulla të nxehta në shtëpi, i mbështillin dhe vinin me tulla të nxehta në teatr. Kur pastruset e teatrit në mëngjes blithin tulla për të bërë një mur mesatar mund të bëheshin me tulla që mbeteshin pastaj aty në sallë. Si publiku ishte, publiku korçarja se kohë? Pas daljes nga burgu, si vazhdoi jeta juaj? Shiko, në burg ishte më mirë se sa jashtë. Pse ishte më mirë? Sepse në balë shko e kam bërë burgu, nën ishim 1000 veta. Pra një shoqëri shumë e gjerë, shumë e hapur. Kurse jashtë nuk të fliste kërkush, as të njohur, as të panjohur, më thëmë, kishte komunikim vetëm me gruan dhe me fëmijët në shtëpi, atje në punë ku më caktuan mua si bëjaxhi në ndërmarrjen e mirëmbajtjes së shkollave, atje punova 10 vjetë, derisa dola në pension, punova si bëjaxhi, i kam lyer të gjitha shkollat dhe kopshtet e Tiranës, edhe çerdhet, nga 2-3 herë, sepse 10 vjet ato lyeshin çdo vit. Si reagonin njerëzit kur ju shkonit të punonit, bie fjala në shkolla, ka pasur në një episod kjo? Kishte, po diçka qeshtë dhe për të qeshtë, mund të kujtoj. Gjimnazin Qemal Stafa, unë e kam lyer shumë herë gjatë tyre 10 vjetve, edhe mbas vdekjes diktatorit, që erdhi Ramiz Alia në pushtet, dhe filluan në fakt ca ndryshime, tek të cilat e pasaj filluam të shpresojmë për më tepër, po më tepër nuk pati, pra ato ndryshime që u bën, një nga këta profesorët e gjimnazit më takon rrugë e thotë, ha, më mire, si u bë puna jote? Si ta shumë, nështë përgjë, që u bë? Po si ta, të ashti tha, të ndryshime që po bëhen, tha ti, tha nuk do të ashtu, tha nuk do rehabilitohesh në një gjithë, tha nuk do... Jo, tha shumë, nuk ka, tha shumë, nuk besoj të ketë gjithë të këtila. Si mërë, tha, po ti, tha, jo, vetëm që i lave, tha, fajtë të tua, po dhe i lyve. Kështu që kjo ishte jeta ime atere, por nuk u shkëputa nga interesimi për teatrin dhe për operën. Mbrëmjeve unë shkoja në të shfaqje, jo shdo mbrëmje, sigurisht, shkoja në teatë, shkoja në opera. Ju keni qenë pjesëmarës në luftën nacional shqirtare. Po. Keni qenë partizan. Po, kam qenë. Kur ka qenë lëkundja juaj e parë rreth sistemit? Lëkundja e parë ka qenë, që ose në gaboj, ka qenë vitin 1926, kur gjykoheshin deputetët që dual deputet në zgjedhjet e 2-dhjetorit. Gjykoheshe njeri nga këta deputetë më të shquar, që ishte njëkohësisht edhe nënkryetar i Frontit Nacional Shqiptar, ka qenë Shefqet Beja. Prokurori e akuzonte vazhdimisht, ky nuk pranonte, a i përmënte vazhdimisht akuza për fajet të presupozuarat ti, a i theshte nuk i pranoj, dhe në fund fare, prokurori mori një tuf letrës edhe i vajti në para fytyrës dhe i tha, ja, tha, të gjitha i ke firmosur, tha, fajt që ke bërë. A ju të shuan këmbë edhe ngriti pantalonat dheri në gjuhë. Këmbët ishin gjakë. Më kanë mbajtë, tha, për një kohë të gjatë varur për këmbësh me zinxhir. Prandaj i kam nënshkruar.
pati një heshtje për disa sekondash, pastaj shpërtheu publiku që ishte në sallë, në litar. E në vërtet, mbas disa ditësh e pash të varur në litar Shefqet Bejën, te fusha drove aty që ishte, nuk ishte larg kinemas të Mendorit. Edhe kjo. Kjo ishte tronditja ime e parë në besimin absolut që kisha në drejtsinë e regjimit të demokracisë popullore. Mbasi u dënua grupi në letërsi dhe art, u dënuan dhe dy grupe të tjera një vit pas tjetrit. I puçistëve në ushtri dhe i sabotatorëve në ekonomi. Cili është mendimi juaj? Mund të them mendimin tim për këtë gjë. Në burgun e Ballshit ne kishim edhe ishte edhe një bibliotekë ku ishin kishte shumë gjëra, por ndër të tjera ishin edhe 10-12 vëllime të Stalinit, të cilat unë i shfletova dhe i lexova të gjitha. Kishit kohë? Kisha kohë të bollshme atje. Dhe çfarë pash atje? Pash të gjithë radhën e dënimeve, ritmin e dënimeve, në fillim një lloj dënimi për letërsinë edhe për artet, pastaj ekonomia, pastaj ushtarakët, të gjitha këto ishin në një rend. Dhe kur shikoja këto veprime të Enverozit, e shikoja që ai ishte thjesht një kopjues i Stalinit. Të gjitha ato lloje dënimesh, lloje goditesh që bënte ai, të gjitha i bëri dhe ky, i përsëriti. Ky themun është njëra nga ato që ky ishte nxënës i zellshëm i tij. Tjetra ishte një gjë fare e thjeshtë, kupton? Gjendja e popullit në atë kohë ishte e mjerueshme. E mjerueshme, radhët, mungesat, triskëtimet, popullit i duheshte larguar mendja. Nuk duhet mendonte për ato mungesat që kishte në jetë. Duheshte të merreshe me gjë tjetër, me çfarë të merreshe? Me kokat e këtyre që do pushkatoheshin. Pra, bëheshe një goditje, këto ishin lodra që i jepeshin në dorë popullit, që të kalonin disa vjet, të merreshin me ta, si fajtor, si shkaktar të mjerimit që kishte populli. Ja këta ishin ata që i bënin këto, këta shkatronin ekonominë, këta ishin që ju s'kini të hani, që ju s'kini të blini, që dyqanet janë boshe e tjera. Janë këta fajtorë. Zoti Mihal, të falenderoj që ishit sonte në Histori me Zhurmues. Ju falenderoj që kemi ftuar. Falenderoj. Thank you.
Por birbilit, një polici bjen Djali dashur, këtu stacion nuk e Jo i thashë, nuk ka bër gabim Ky stacioni, është stacioni Por, ku do që shkoj Palatën e sportit Partizani u zhvillua takimi i parë miqësor i basketbollit midis ekipit kombëtar të Republikës Popullore të Kinës dhe ekipit përfaqësues të Republikës Popullore të Shqipërisë. Midis mira pjesëmarrësve nga qendrat e punës së prodhimit të dyja skuadrat e filluan lojën në një atmosferë të gëzueshme. Skuadra përfaqësuese kineze kishte një mesatare trupore prej 1,93 m. Kjo dha mundësi atyre që lojën e sulmit ta zhvillonin të mbështetur në qendrat, ku dhe patën rezultat. Vantaj të let, 43-38, ata fituan pjesën e partë të ndeshjes. Në pjesën e dytë skuadra jonë kombëtare, zhvilloi një lojë më rezultative, me depërtime në zonën e miqve dhe me një lojë kolektive, basketbolistët tanë treguan veten të denjë edhe kundër një ekipi me 7 të lartë. Në përfundim të ndeshjes, përfaqësuesja jonë fitoi 74-70. Zëvendës kryetari i Këshillit Ministrave Spiro Koleka, si dhe shokët Petri Dume, Toma Deliana, Vejz Lelo, ambasadori Liu Zhenhua, përshëndetën dhe përgëzuan sportistët kinezë shqiptar për lojën e bukur e korrekte që zhvilluan. Jemi në vitin 1973, vitet e partizanit të famshëm të basketbolit për meshkuj. Sonte në histori me zhurmues, kam tëftuar një nga yjet ati partizani, Zotin Kushtrim Zaçe. Ku qëndronte forca dhe suksesi ati partizani? Në ato vite partizani kishte një grup të rinjsh të talentuar, të cilët me përkushtimin e tyre, qoftë në stërvitje, qoftë në ndeshje, me një kolektivitet të sinqert, të pastër, që mbi të gjitha dëshironin të rishin profesionalizmin e tyre, arriti që të kishte suksese të pa diskutueshme dhe të rishte nivelin e basketbollit shqiptar në ngjarësit që konkuronte me dinjitetet edhe në Europë. Në retrospektiv, nga kujtimet e mia, po them nga viti 69 që kam shkuar nga Partizani deri në 82-shin, në të gjitha aktivitetet ndërkombëtare që ka zhvilluar Partizani, duke përjashtuar shtetet si Jugoslavia dhe Italia, të gjitha ndeshjet këtu në Shqipëri ishin të fituara. Mund të kujtoj këtu, do më thënë, ndeshjet që kemi zhvilluar me ekipin kombëtar të Greqisë, të cilat ne kemi fituar këtu, në vitin 1977, duke fituar edhe me skuadra shumë të forta të Europës, të cilët në përbërjen e tyre kishin nga 2 dhe 3 lojtarë amerikanë ose lojtarë jugoslavë. Keni kontaktuar me lojtarët jugoslavë në ato vite? Kemi pas. Me gjithse, si të them, urdhri ishte i prerë që mos të diskutonin, mos të bizedonin, nga lartë nga partia, si me thënë.
por ishte bërë tradit, sidomos në këto vëndit e lindjes, që mbas ndeshjes organizoi në një darë, ku vishim të dy ekipet. Do më dhe ata interesoheshin për ne, edhe neve bëshim në një pyetje, sepse dihet që ekipet, për shembull, lojtarët Jugoslavi ishin lojtarë nga më të mirët botës, dhe më kujtohet një ngjarje me një nga lojtarët më të mirë, Dali Pagish. Erë në një moment saktuar, më tha Saur, bëni stërvitje në ditë, kur i thash unë që bëjmë 4 orë, se në fundit në grumullim në aqë stërvitje bëshim 4 orë, tha nuk ka mundësi që të bëni 4 orë stërvitje. Më pyeti mase ne sa keni rrogën, edhe unë si, me thënë drejtën, jo, si patriote, si kështu, i thash një 1.000 dolarë, që ti isha mrena se mos thoshte që, po këta, tha s'ka mundësi, tha që të mirë një, tha 1.000. Edhe unë në kuptimin për ta zbutur, i tha, po unë jam, thash, mësu se edukimit fizik, unë e bëj sportin për pasion. S'ka sporti, tha, po nuk u paguar, tha, pasion ishtë deri një farë vëndi, tha, po. E në këto gjera, se ti thoshe ati që marë sa mi ishim në nga 70... Në vërtet sa merë një ty? Po, roga jonë ati ishte 6500, do më dhënë 70, a 70 dolarë nuk ishte. Edhe tha, a bëni propagandë ju, e tha. Ju keni pas një ndeshje shumë të fort me ekipin kampion të Austrisë. Po. Ta ndjekim. Në kuadrin e turit dytë kampionëve të Europës në basketbol, Partizani kësaj radhe kishte përballë saj një nga skuadrat më shtatgjata të Europës, kampionën e Austrisë UBSC Wienerberger. Pesë minutat e para të ndeshjes janë për ekipin austriak. Në minutën e 6 Partizani arrin të kryesojë. Kulmin e saj ndeshje arrin në minutën e 15, ku Partizani kryeson 28-22. Lojës së shpejtë të Partizanit, Wienerberger ju përgjigj me një lojë jashtëzakonisht nga dalt dhe pjesën e parë mbylli 34-32. Vendosmëria përfitore e ekipit tonë në pjesën e dytë u rrit edhe më shumë. Me lojën e tyre Zace, Mushi, Papavangeli, Pali, Dheri, dhe veçanërisht Fagu, treguan se basketbolli ynë është i denjtë të ndeshjet me sukses dhe të fitoi edhe kundër skuadrave të njohura. Ndonëse me rezultat të shtënguar, Partizani fitoi ndeshjen 72-71. Palladi i sportit plot. Madje unë mbaj mend, në atë kohë bëheshin dhe bileta falco. 2 javë, mund të themi dhe 3 javë, para aktivitetit, interesoheshin njerëzit për bileta. Dhe kuptohet, Palladi i Sportit mirë deri ke 3.000 veta, bëheshin ca miqë tanë që jashu i futëshim edhe neve, por interesimi ishte jashtëzakonisht i madhë. Jo një interesim thjesht, i thjesht, por njerëzit vinin që të knaqeshin, edhe vinin gjithë entuziazëm, edhe mbajnë mend që jo sepse neve bënim, kuptohet bënim punën tonë, por edhe publiku, sidomos publiku i Partizanit, ka qenë një nga faktorët kryesorë që na jepte kurajë, edhe kur ishim, edhe në humbje na jepte kurajë të jashtëzakonshme. Neve faktikisht na jepshin si ekip çdo personi nga 10 bileta. Llogarit shoqëria, llogarit miqësia, domethënë ishte e vështirë në ato neshe që t'ja u plotësoshe të gjithë dëshirat. Ishte. Me gjitha të në ato vite, Partizani nuk është paraqitur në disa ndeshje. Êshtë e vërtet më sambaj më ndun nga viti 71, që ose jam i qartë, në ra
me undesh me kampionin e Spanjës dhe çuditërisht për neve të paktën që ashtu nuk luajtëm, edhe na than që është regjim diktatorial i Francos dhe nuk morëm pjesë. Por sistemin atë kohë i kishte përcaktuar disa gjëra dhe i bënte bile presion edhe Federatës Ndërkombëtare i thoshte që Shqipëria nuk luan me këtë, nuk luan me këtë. Në vitin 1966, ju u larguat nga qyteti i origjinës, Tepelena, drejt Durrësit. Është e vërtet, ishte një lëvizje e detyruar që do të bësha onë, se problemi ishte thjesht biografia. Unë rrjedh në një familje pasur, në Tepelen, nga anë në nënstime, jo kulake e kështu, dhe babaj e patë arsyshme mbas dënimit të ti, që unë të largohesha nga Tepelena. Në mënyrë, se më tha, unë atëre isha shumë i ri, më tha ti, djalë do ikësh, do shkosh ke gjyshja që e kisha në Durrës, sepse po ndejt e këtu dhe ti mund të përfundosh si puna ime. Unë, të thëmë drejtën, isha i ri dhe nuk isha qef, se kisha shoqërinë time, edhe shkova në Durrës. Kisha lujt me Tepelenën ja 2 vjetë, 2-3 vjetë, në kategorinë e dytë, ku mirë dhe pjesë dhe Tepelena, edhe shkova, aty fillova shkollën, aty hiqja se kur s'kisha lujtë basketbol, edhe në orën e mësimit e edukimit fizik, bësha se kur s'kisha kap top me dorë, edhe një ditë prej ditësh, mësusi e edukimit fizik më thotë mua, që që lujta me sa shokë më pa mua, i përdike me lujtë basketbol, dhe më thamu, ja shtu i dhe shonë, gjoj në i top. Ta ti do shkosh me ekipin e trinjve. Mirë i thashmë, që ti thoshe? Edhe 2 muaj edhe gënjesha, shkove, nuk i gjeta, nuk i bëja, sa më thanë, o do shkosh atje, ose nuk do pranoj në shkollë. Kuptohet që aje kishte, edhe këshu hyra me ekipin e trinjve të Durrësit. Nuk doje që të luaje? Nuk doje që të luaje. Edhe fillova i detyruar faktikisht, edhe kur e merë vesh daja imë, se që unë kisha fillu sportin dhe e merë disa muaj vesh të problem, e më thotë kushtrim për qapë më në bërë, e thotë, ne kemi më ardhë këtu në Durrës që të fshihemi prej biografisë, kurse ti shkon edhe bësh në Durrës sportisë. Sepse isha bërë popullor në... Ja, e popullor. Edhe kështu do me thënë e ndjehu shumë dhe a ime dhe onë e ndjeva. I thash, problemi që ndronë këtu, dajta, unë nuk duaj, i thash, po, o shkollën më thanë që vazhdo sportin, që t'jesh edhe në shkollë, kjo ishte... Më pas, si kaluat me Partizanin? Faktikisht, unë nuk doja të kaluaj me Partizanin. Edhe bërë alternativa me studentin, që të më rrugullon dhe studentin një të drejtë studimi, sepse Tepelena mua nuk më rritë të drejtën e studimit për shkollë. Shkoj në Durrës unë, kur më thanë do shkoj ushtarë. I thoshë, unë jam në universitet, si do shkoj ushtarë. Nuk je paraqit thirjes ushtarake. Më kishin bërë një thirje që ata të ekipi Durrësit e kishin marës, ma kishin thanë, se ty të kërkom përgoria ushtarake i për proceduar në gjyqë, më thanë. Më marrin me një tricikl, pa një, pa ashtu, dhe përfundova në tunele dhe Zallëherit. Nuk dinte njëri, as familja ime, as shokët e mi, se ku kisha përfunduar. Sepse isha person i veçantë që u mobilizova, ishe mbas 3-4 muaj. Edhe një ditë për ditësh më thret një komisari i repartit dhe më thotë, kushtrim, bëj një deklarar firmos që të shkosh me Partizanin. Unë jam në shkollë, i thash, shoku komisar, si kishë, si jam bajmë në temën i të shi. I thash, pun kam u me ushtri. Po nuk firmos e tha, po së bërë deklarar që me dëshirën tënde të shkosh ke klubi Partizani, ke përmbet të në tunel. Edhe kështu përfundohëm, bas 3 muajsh, unë nuk e bëra, një 3 herë nuk e bëra, masë në u detyrova se e kuptova që nuk isha rrugëzidhe tjere. Unë nuk e di, unë mu të flasë për vetën time, unë pasionin e kisha, nuk e thë se s'mund bëhë sportisë pa pasionin, po unë e kisha mjetë jetesën. Do me thëndo luaj e atje, sepse po mos lusha, po mos ipsha rezultat, edhe të ambasin si hanxar në kokë që tisë dhe, tisë bërë dhe mund të kisha pasoja. Por, në them në përgjithsi, pasioni i gjithë lojtarve, nuk po kap me erën, po duke fillu, ke Gim Fagu, ke Kastrat Mushi, do ishim një kolektivitet
që për çdo gjë e bëshin për hir të rezultatit, për hir të fitores. Trajneri kishte punën e vet, ne flisim me njëri tjetrin, pse s'bën stërvitje do të bësh më shumë, flisim me njëri tjetrin. Po them edhe një kuriozitet, kur shkoshim jashtë shtetit, jo se s'kishim qef me pa, po para neshes ne rishim gjithë në hotel për të majtur regjim. Megjithatë, rrugët jashtë shtetit besoj kanë qenë një stimul për gjithë ju. Po. Ka pasur momente që ju është privuar e drejta? Po, një katër herë, po një herë. Për biografisë thoshte e di partia, kur zhvilloi luftë e klasave e ashpër atëre na përfshijën. Duhet të keni parasysh se ne ke partizani për shkakun kemi qenë një 4-5 veta që ishim me hije në biografi. Sa herë mi ishim pjesë në aktivitetet ndërkombëtare, neve që e dinim, na vriste nga ana morale. Edhe asnjëri, domethënë për ne, ky krahu jo nuk e dinte që do shkonte jashtë shtetit dhe do shkonte sepse ishte një praktik. Fillosh e stërvitjen edhe një ditë para aktivitetit ose dy ditë para aktivitetit, të grumullonin në një zyrë dhe fillonin të bënin, si më thon, pretencën. Ja shteti do dali, filani. Po mos ta kishte emrin, nuk do shkoje. Kjo ndodhte normalisht. Dhe mbaj mend në një aktivitet në vitin 75 në një kup të Europës në Gjermani perëndimore. Do më ishte rast pa precedent, mendoj unë, do më shumë i fort. 6 vet të ekipit kombëtar, po jo në fund, si e thash, 2 ditë para, po në mes të aktivitetit, thanë që s'do shkonin jashtë shtetit. Ishin 6, do më dhe nga këta, 4 ishin të formacionit. Edhe u bën një mbledhje tjetër dhe pytën këta që do ikshin, thanë, e përballoni dot apo se përballoni dot. Aty, do më thënë, ka qenë, do më thënë, e pa parë në kuptimin en blok, do më thënë, që mbaj mënd tonë që ka qenë lufta më të mërshme e klasat. Po kishte anën e bukur dhe kishte dhe anën të erta. Për shumë mbaj mënd tonë, me që në retrospektiv më bërë këtë pytje, dishim ja shtetit dhe ne na shoqëronën një sigurimit. Ata e që ushin përgjejës. E mbaj mënd të gjithë ishin këta që vini me neshin si në ethe, se kujtonin se do ikin dhe dojnë. Edhe në një moment ka qenë një burë, për mendimin tim ishë një burë i urtë, pite gjithë ditën cigare. Edhe shifësha unë, cigare partizani, gjithë shpik. Si jam bajnë më në të emrinë, se përshërën si ka. Edhe tha, i thashë unë, si e, keq jam, tha. Qa ki, kam bëga bimë, tha që kam marrë jashtë shtetit, tha. Se edhe, mos në iki në njëri, për që faj kam unë me iqe nga partia, tha. E më fosin burg, tha. Do me thënë, edhe ata që vinin sigura, edhe ata kishin, si me thënë, Frikën e kësaj. Por, në përgjithsi, për shembull, unë, si kushtrim, gjithmonë më ka paraprirë të qenë e shqiptarit. Pa unë isë nga politizimi, se tash të gjithë dalin e thonë se kemi da sistemin. Unë, nga preardhja që ishën, jo se kisha në një debulesë ose doja sistemin, po gjithmonë e kam qëjtu vete një shqiptar dhe puna ime, rezultatet e mija dhe të ekipit ishin për të nderuar Shqipërinë në ratë parë. Dhe mbaj mend, në disa kryeqytete ose qytetet e Europës, pavarësisht se jemi në rap, publiku, kur bënim koshat mira ose gjerat mira në dortokista, dhe kur mbaron të neshja në dortokista, aty e kam djerë veten më krenarë. Sepse në atë vënd të izoluar i vetëmi sporti ishte që ballafaqohej me botën kapitaliste. Po aty në klubin Partizani, më sa mbaj mend unë, mas i ka ikur Petri Dumja, ka ardhur një ekip nga Komiteti Qendror për të parë biografinë e lojtarëve të të gjitha llojeve të sportit, që nga futbolli deri ke ciklizmi, po themi. Një grup pune. Çfarë armiku i klasës Petri Dumja ka zbut luftën e klasë me sportist. Aty ishte fati im se iku Nikolin Pali, që kishte një gjaj të aratisur, edhe me herë i radha dhe mua, i thamë po iku dhe ky s'ka më partizan, edhe kështu kam shkëtuar.
Partizani me shtatë mendorin zhvilluan ndeshjen më të bukur të javës 13 të kampionatit kombëtar të basketbollit. Ishte një dueli fort, plot tension, ku Fagu, Kasmi, Pali, Zace, Topalli e Koleka mbajtën peshën kryesore të këtij takimi interesant. Të dy ekipet preferuan më tepër depërtimet në tabelë, variant që pati dhe sukses, hershën në lojtarët e Partizanit dhe herë Tiranasit. Partizani filloi mirë edhe pjesën e dytë, sulmoi në front të gjerë dhe shënoi. Ishte dhe 6 minuta nga loja rregullt dhe Tiranasit 4 lojtarë i kishin me nga 4 personale secili. Mund besoj se ata nuk do t'i rezistonin freskisë së kundërshtarëve tyre, por ndodhi e kundërta. Ata u dhiqnin të sigurt, kur një gabim i tyre barazoi rezultatin 78-78. Në këtë mënyrë u desh një shtesë loje prej 2 herë nga 5 minuta. Tiranasit tani kanë e përsi, Partizani luan pa titularët, ata janë shkëputur nga loja me 5 personale. Basketbolistët e 17-ndorit shënojnë koshin e fundit dhe pas 50 minut loj fitojnë 98-94. Zonja juaj është Marieta Zace, pronjari më pas Zace, i tjetër mjeshtër e madhe sportit shqiptar. Ndoshta është e vështirë dy sportistë në një familje. Në jeta jonë ka qenë aq sportive dhe aq familjare se në fund fundit të dy e kuptonim njëri tjetrin. Në kuptimin e vështirësisë së sportit, të grumullimit, të largimit nga shtëpia. Edhe duke kuptuar njëri tjetrin në kuptimin e profesionit të sportit, e kuptonin edhe në familje. Mbaj mend se Marieta kuptohet, ka qenë nga sportistët ashtu siç e thatë edhe juaj, grumulluar në 75-ën me ekipin kombëtar të volejbolit në shkuën Greqi. Kur sika unë jashtetit, thot Marieta më të qitë, më dhe unë zdojki jashtetit. Po kuptohet ajo punit. Edhe shkoj Marieta dhe shqit drejt e drejt i thot atyre, buri im siku jashtetit. Ta shqit a ledhë unë këtë punë, jo e di partia ta. Edhe kur kishin ledzu listat, si ishte emri Marietës, Tamara Nikolës, ose i volejbolistes talentuar të Korçës. Edhe vjen Marieta në shpi, unë si isha në shpi. Kur ju unë në shpi, shof Marietën të mërzitur, qa ke? Edhe unë tha, po s'ma than ata mua, tha, po ma than të shi, tha. Jo, po në njo, tha. Po kisha blerë dhe sa ushqime me vetët i kisha për rrugës, tha. Kujtuat një detaj shumë simpatik, sepse të gjithë kërë shkonin nga shtetit, mundoheshin që të merrnit diçka me vete për të kursyer ato 5 dolarë të xhepit për të sjell një dhuratë për të afërmit. Mbaj mend njëherë në 77-ën, tash i ka shumë probleme, mbaj mend në Austri, me që më kujtua, unë e mendosha për Kosovën, baba im ka qenë shumë nacionalist në kuptimin e Shqipërisë etnike, mi kishte futur në mendje këto gjërat, edhe na thoshin kur dinshim jashtë shtetit, mos bizedoni me kosovarë. Nga ministria e jashtme vinte një person, sepse ata kosovarë janë gjithë UDB-së. Llogaritë të shkosh në Francë, të shkosh në Austri, të shkosh në Gjermani, gjithë kosovarët të bë tifo për Shqipërinë, edhe ne nuk ishim të drejtë që të flisim me kosovarët. Deri këtu arrit puna e sistemit. Megjithatë, Partizani ishte një ekip i cili në ato vjet mbajti gjallë tifozët dhe argëtimin e shqiptarëve në atë varfëri që kishin shqiptarët në fillim të viteve 70.
Zoti Kushtrim, unë të falenderoj për momentet e këndshme dhe që ishit sonte në Historinë Zhurmuese. Shumë mirë kur themi e kurudh, na bëhet se është një lloj si themi të rinj vullnetar, shallet e aksionit, baraka populliti, ura me përmasa të mëdha dhe shina që zgjaten pa mbarim. Serinia i bëri këto fjalë sinonime të njëra tjetrës. Por këtë ditë e kurudhës ju shtua diçka tjetër. 102 pensionistë që gjithë jetën janë marrë me pyjet dhe mineralin, zbritën nga puka pranë bijve, nipërve dhe mbesave të tyre. Ne takuam njërin prej tyre. E një më vethën shumë të gëzumë për 102 pensionistat të bërgatës Alibetishit të cilë për marrën pjesë në këtë vepër kaq të madhe. Gjithashtu, e njëm të gëzumë që nga bashkoj me rininë tonë e cila përmshiu një gëzim jashtëzakonisht të madhë për ardhjen tonë në këtë aksion. Dhe ka çaste që nuk harrohen, si ky takimi vullnetarëve pensionist me shokun Mehmet Sheu dhe këtë ditë e kurudhës ku brezat morën diçka nga njëri tjetri. Pensionistët vrullin e të rinjve dhe të rinjt shpirtin e pathyshëm të pensionistëve. U industrializua ujët e glinës në rrethin e Gjirokastrës. Rreth 300.000 lekë u shpenzuan për ngritjen e fabrikës moderne që do të përpunoj 8.000 shishe ujë mineral brënda 8 orve. Ujët e glinës është i njohë për vetit e ti kuruse. Përdorimi ti këshilohet për të smurët me guar në fshikzën e urinës dhe mëlqin e zez, në qregullimet e sistemit tretës, në infekcionet të stomakut, zorve e tjerë. Vlerat kurative të ujit të glinës u njohën qysh parashqirimit, por kurimi nuk kishte efektin e dur, sepse ujët merej thjesht natural dhe nga fare pak njerës, kurse tani në këtë fabrik, a i pasurohet me lëndë të tjera kimike të domosdoshme dhe do të përdoret si ujit tavoline. Ajo vetëm ma tregoj, kur në dorë të mbaj.
soli vit i ri. Vene vino cartolina, çdo adresë e lumturi. Po unë them nuk a si imja, ja ma soli vit i ri. Kun qesh ty tek shkrimi saj, ajo vedo ma tregoj, kur në doj, do t'a paj. Kush e shtym të fluturoj, do t'a gjej tek shkrimi saj, ajo vedo ma tregoj, kur në dor t'a mbaj, do t'a mbaj. Shkollën sa mi frashit të Tiranës si më të mirën. Në çdo kënd të Republikës që të shkosh shikon një rini po kaq të shëndetshme revolucionare, studiozë dhe që kupton jetën siç la mëson partia dhe shoku Enver. Maturantët Altin Kurti, Sonja Totokoçi, Sadik Kadareja, Ylka Plasari ishin nga më të dalluarit. Ylka na tha një mendim shumë të mirë. Rinia punëtore punon në frontet më të vështira, por edhe mëson. Atyre nuk mund të na lejohet ne rinisë shkollore të mos dalim mirë kur i kemi të gjitha mundësitë. Klasa e Ylkës ishte shëmbullore në mësime, në punë prodhuese, në përgatitje fiziko-ushtarake. Ylka, shoqet dhe shokët e saj, mendonin që megjithse klasa e tyre dallohet në shkollë, kjo nuk është e gjithë. Kjo gjë nuk duhet të sjellë vetë kënaqësi, nuk duhet matur shkallën e diturisë në krahasim me shokun apo klasën tjetër. Barometri i sakt janë kërkesat e kohës dhe bile të një kohë të ardhshme. Studimet në shkollë gjithnjë përkasin një periudhë të avancuar në kohë dhe në nivel shkencor. Kërkohet një punë serioze. Duhet studiuar natë e ditë. Të domosdoshmëri po e ndjejnë gjithnjë më shumë nxënësit dhe studentët tanë. Sonte, e ftuar në histori me zhurmues, është një personazh i kronikës vitit 1973, zonja Ylka Plasari. Jam emocionuar që juve më keni ftuar. Nga kronika që sa po pash, dhe më pëlqen mënyra e paraqitjes me vërtetësi të gjitha fakteve apo të gjitha ngjarjeve, të cilat ne jemi ata që i kemi përjetuar dhe ju jeni ata që po i pasqyroni në ditët tona, natyrisht. Sa ditë është xhiruar për atë kronikë? Xhirimet kanë zgjatur 3 ditë. E gjithë klasa jonë ishte angazhuar në xhirimet që po bëheshin në shkollën tonë dhe kryesisht në klasën tonë. Në ato 3 ditë ka pasur shumë punë nga ana e kinooperatorëve, regjisorit, janë marrë disa dubla, janë regjistruar
shumë dhe shumë dhe shumë sekuenca filmike, por natyrisht në dokumentar pasqyrohen disa. Nuk është një kronikë thjesht informative, por është një kronikë që ka pasur një skenar, një regji të caktuar, apo jo? Po, ka pasur regjizor edhe skenar. Për të vënë në dukje, në mënyrë të veçantë, Trekëndshin, si quajnë atë kohë, në sim punë ka lidhje. Po përse i vije kaq shumë rëndësi këtyre tre komponentëve në atë? Qënd me nisjen e periudhës e revolucionarizimit të mëtejshëm të jetës e vëndit, ushtrua detyra që në të gjithë procesin arsimor të futej të zbatoj Trekëndshi revolucionar mësim pun kalitje. Më konkretisht, Brezin e ka përjetuar zbatimin vënje në jetë të këti Trekëndshi revolucionar. Dhe ajo që dua të them në planin e përgjithshëm është se ne e kemi zbatuar si pas detyrave që na shtroheshin nga mësuesit, nga edukatorët tanë, por e kemi zbatuar edhe me ndërgjegje, e kemi zbatuar me dëshirë. Më konkretisht, neve mësonim në shkollë. Do me thënë, mësimi ka qenë zhvilluar mbi baza serioze. Gjithashtu, puna prodhuese dhe stërvitja ushtarake. Puna prodhuese zhvillohej si në përndërmarjet kryesore të qytetit, ashtu si që ndaheshin si pas planifikimit, ashtu edhe në aksionet kombëtare të rinis. Nga të rinjtë sotëm nuk konceptohet kjo pjesë e programit mësimor, kurse në ato vite i kushtoj një rëndësi shumë të veçantë, edhe punës prodhuese edhe stërvitjes ushtarake. I kushtoj me të vërtet rëndësi e veçantë dhe për mendimin tim personal, nuk ishte keq që i kushtoj kjo rëndësi. Do t'ju bëja një pyetje. Ju, edhe unë bashk, kemi bërë një stërvitje shumë serioze ushtarake. Ju personalisht, besonit në ekzistencën e një armiku ose të një sulmi të Shqipërisë? Natyrisht, teorikisht, neve kishim suar shumë se si imperializmi, revizionizmi, kampet e tyre ushtarake do të na sulmonin, neve duhet i përballonim, duhet ishim të përgatitur, e të tjera, e të tjera. Dhe, këtë mësim që ne e kishim marrë shumë dhe shumë herë teorikisht, dhe na ishte futur në kokë që neve duhet të besonim që me të vërtet, Shqipërisi kanoj se riziku, neve ishim në gojtë të ujkut, në çdo moment mund të na sulmonin e të tjera me radhë, por thellë, shpesh herë ne së bashku me shoqet dhe shokët thonim pse me vërtet neve do të na sulmojnë, ne jemi vend i vogël ose thuaj që ne kemi mbrojtjen e madhe të Kinës. Ne kemi mbrojtje, po, ne nuk mendonim se do ishim pikërisht ne që do ta mbronim atë dheun, është ushtria. Për sa i përket punës prodhuese, konkretisht shkolla Sami Frashëri kishte ndërmarrjen elektroteknike. Shkonin punonin me punëtorët. Dhe në fakt me të vërtet punonin, por dhe argëtoheshin. Ndoshta ishte edhe mosha, ndoshta ishte edhe papjekuria e rinis, ne thonim po kënaqemi këtu. Hanim bukë bashkë me punëtorët. Gëzoheshim shumë, aq më tepër ishte një muaj në cilin ne nuk kishim për të përgatitur mësime dhe mund të lexonim libra, mund të shkonim më tepër nëpër kinema, nëpër çfaqe, mund të bënim mbrëmje më shumë. Ishim më të lirshëm nga procesi mësimor. Pra shihej si një mënyrë për të zbavitur. Shihej edhe si një mënyrë për të zbavitur. Aq më tepër kur ne shkonim në aksion. Ne kemi qenë në aksionet e ndërtimit e Kurudhës. Konkretisht kemi qenë në librazh në sektorin e Dragostunjit. Konkretisht, nuk dini, masi përdore i kazma, lopata, apo tokmaku, apo mjetet e tjera. Ne na kishin quar për të ndërtuar trase. Shpesh herë ne pyesnim njëri tjetrin, me vërtet do kaloj treni këtu te kjo që po bëjmë neve? Se po kaloj te kjo pjesa që ne kemi punuar? Ka për të rënd. Ka për të dalë nga shino. Jo, thënë jo, se do vinë punëtorët, pastaj e regulojnë atë. Me gjitha të, ato propagandoheshin si vepra të rinis. Po, si vepra të rinis, natyrisht ashtu propagandoheshin, sepse propaganda e tillë ishte, dhe mund të thuash që vërtet aksioni zhvillohej mbi baza vullnetare, por në rastin e aksionit, do me thënë, komponentit të edukimit që zhvillonin shkollat, qoftë mesme, qoftë larta, ishte një farë detyrimi, s'kishte vullnetarizëm më. Po koha e lirë, dëfrimi, argëtimi, sa vënd kanë zënë në jetën e një të riu në atë kohë? Mendoj se kanë zënë goxha vënd. Mendoj se kanë zënë goxha vënd. Dhe, jo se ne në mbetej shumë kohë e lirë, po atë kohë të lirë që kishim,
ne e shfrytëzonim duke organizuar aktivitete me shoqërin. Pikërisht në këtë periud, në vitin 73, fillimi 73, deri para qershorit që u zhvillua te 1004, por neve zhvilloni pothuajse çdo javë mbrëmje, edhe nëpër shtëpinë, shtëpitë e shokëve, në qoftë se nuk gjenim sallë ose nuk e siguronim sallën e shkollës apo salla të tjera nëpër Tiranë. Po kryesisht bëheshin mbrëmje me shkollën. Mbrëmjet kryesisht bëheshin me shkollën. Atëherë nuk ekzistonin DJ-t. Jo, nuk ishte DJ. Mjaftonte një njeri me filharmonik dhe një me kitar. Ose në mbrëmje më të vogla ne kishim magnetofon. Kishin magnetofon me shirit. Kishin filluar të hynin në Shqipëri. Po, kishin hyrë magnetofonët. Edhe në aksion, momenti më i gëzueshëm ishte gjithnjë mbrëmja e vallëzimit. Gjithnjë, shpesh në për dokumentar mund thuhet që momenti më i mirë për aksionistët është kur ato lexojnë në bibliotekë, kur zbërthejnë veprat e partisë të tjera me radhë, por në fakt, vërtet, bëj dhe lexim shtypi, edhe lexim veprash, por momenti më i gëzuar ishte momenti i mbrëmjes dëfrimit, edhe momenti kur ne mblidheshim kokë me kokë dhe këndonim këngë, qoftë nga ato të festivaleve, apo ndonjë të huaj, por qoftë edhe këngë të vjetra, konkretisht këngë korçare apo shkodrane, Serenata, këngë që i kushtoheshin dashurisë, edhe këndonim jo duke bërtitur shumë. Përse ju zgjodhën juve pikrisht në këtë kinoditar? Drejtoria e shkollës më përzgjodhi mua, sepse unë përveç se isha një nxënëse e mirë, isha shumë e lidhur me shoqet, me shokët, me kolektivin, isha aktiviste e organizatës së rinisë. Ju keni qenë sekretare rinie? Jo, nuk isha unë sekretare rinie, unë isha antare komitetit rinisë shkollës. Njëri prej shokëve të klasës që këtu pasqyrohet në dokumentar Sadik Kardareja, ishte sekretari i rinisë së klasës, që quhej organizata e rinisë, organizata bazë quhej e klasës, organizata bazë e rinisë. Ishte një djalë shumë i mirë, kam shumë respekt për të, kam kaluar shumë vite në klasë me të, por në fund kur erdhi fundi i viteve të shkollës mesme dhe kur neve të tërë pristim që të na dilte e drejta e studimit për të vazhduar studimet në shkollën e lartë, ne morëm vesh që këti shoku ton, Sadikut nuk i kishte dalë shkolla e lartë, sado që a ishte nxënës shumë i mirë, ishte aktivist rinie, ne atëherë morëm vesh një xhaxha i ti, dikur ish general, ishte dënuar me një grup në vitet 60 edhe shoqërore. Ky detaj besoj i ka shpëtuar atyre që kanë shkruar skenarin dhe që kanë realizuar kronikën. Besoj ju kishit një biografi të përshtatshme për të qenë prezente në këtë kronikë. Po, është e vërtet, është e vërtet. Unë isha nga ato që natyrisht konsiderohesha me biografi shumë të mirë. Baba im në atë periudhë, profesor me titull, historian, funksionar i shtetit, ishte me detyrë në rangjet e larta të partisë dhe të shtetit, punonte me mish dhe me shpirt, ashtu ka punuar tër jetën, ka punuar me përkushtim për të shkruajtur për historinë e popullit tonë, për të shkruajtur për historinë e luftës. Por natyrisht, ndoshta dhe nuk është vendi këtu, po edhe unë, edhe ai patëm një peng brenda vetes, sepse dokumentet originale ishin të censuruara. Shpesh fotot ishin të retushuara. Sa herë që dilte një grup armiqësor, retushoi foto, i qeshin fytyrat. Unë isha e re atëherë dhe unë kam dëgjuar që në atë kohë prej babait kur thoshte në këtë foto ka qenë filani, këtu ka qenë filani, ka qenë filani, do me thënë kanë qenë figura të cilat ishin në udhëqje, qoftë partisë, qoftë të shtetit që ishin dënuar dhe ishin hequr, qoftë edhe figura udhëqëse gjatë luftës nacionale shtrimtare, që ishin retushuar, ishin fshirë. Erdhi një moment në vitet 94-95, kur babait ju dha mundësia që ai të shfrytëzonte dokumentet originale në arkiv. Kishte si synim, dua të nxjerr të vërtetën, unë kam shkruajtur shumë, thoshte, por nuk ka qenë e vërteta krejt ajo
që unë dhe shokët e mi kemi shkruar dhe propaganduar. Prandaj ka kërkuar që diçka të rregullonte më tepër në ndërgjegjen e tij. Le të kthehemi tek jeta e juaj rinore. A kishte diferenca mes nxënësve në atë periudhë? Për sa i përket veshjeve, shpenzimeve? Mendoj se diferenca të theksuara nuk ishte. Të gjithë ishim me përparse. Vura re në atë dokumentar që atje në klasë neve në një moment jemi të veshur me përparse, në një moment tjetër jemi pa përparse. Ka qenë ndoshta ideja e regjizorit për të na nxjerrë një çik si më të kamur, më të mirë, më sportiv, ndoshta. Por ne kemi qenë të veshur gjithmonë me përparse. Ja, në fizkulturë ne kemi qenë të veshur me uniformë. Asnjëherë. Si ka qenë uniforma në atë kohë? Uniforma ka qenë bluza e bardhë, kilotat e zeza ose mbathjet për djemt, edhe këpucë që ne i quen me atlete, jo atletet e sotme që quen, po këpucë janë atlete prej lecke të bardha zakonisht. Edhe qorape të bardha të shkutra. Kryesisht prodhim atlete i dursit. I dursit. Me kauçuk të fort. I dursit, me kauçuk të fort, po. Edhe sandalet që ne vishnim në shkollë dhe kur të më dëgjojnë edhe moshatarët e mi do të pranojnë, ishin kryesisht sandalet e dursit, me që juve ma kujtuat, plastike, ishin qorapet e bardha, të shkurtra ose deri te gjuri, ishte përparsja e shkollës, siç e thash gjithnjë, e shoqëruar me jak të bardhë, deri në ditën e fundit të provimit të maturës, ne kemi qenë me përparse të veshur. Shoku i klasës, shihej si partner në një lidhje dashurore? Shoqëria jonë ka qenë shoqëri e pastër, ka qenë shoqëri e sinqertë. Dhe me të vërtet ka qenë e tillë. Edhe në qoftë se me kalimin e kohës, mbas disa viteve, ne kemi pasur raste kur dy shokë të klasës kanë përfunduar bashkëshort, edhe unë për shembull me bashkëshortin tim, apo një shoqja ime me një djalë tjetër. Por nuk ishte një qëllim, ky akt mund të ishte rjedhojë një shoqërie të gjatë mbas disa viteve, por shoqëria ishte e pastër. Askush nuk e shikonte tjetrin vajzë apo djalë, qoftë me synimin që shikose. Domethënë, ju jeni martuar me një shokun tuaj të klasës. Po ndjenjen kur ja keni shprehur njëri tjetrit? Mbas gjimnazit? Mbas, më vonë. Ndoshta një simpati. Po, simpati, ishin gjëra fare të thjeshta. Nuk mund të imagjinoj për një puthje në atë. Jo, ishin gjëra fare të thjeshta. Unë, si të mund të them, një kapje dore, një shtrëngim dore, një mund të quaj, bo, pas kam bërë dashuri. Nëse dikush kishte më shumë mundësi financiare, a mund të zbavitej më shumë se të tjerët? Mendoj se jo, sepse zbavitjet ne i bënim së bashku. Sa do që mund të kishe mundësi më tepër financiare, në fund të fundit, në kinema ne shkonim bashk, bileta ishte e përcaktuar, në teatr shkonim bashk. A doje të konsumoje diçka, do të haje pastën bashk, që kushtonte, aq sa kushtonte, një pastë thjesht, apo do të blinim diçka, ashtu si ai që kishte mundësi të mira financiare dhe ai që nuk kishte mundësi të mira financiare, njësoj do të blinim diçka te ajo karroca ke dera shkollës. Dhe do të hanim një gurabia apo një gjë. Nuk kishte konsumoi pije alkolike në atë kohë? Jo. Jo, shumë pak mundet ndonjëherë në ndonjë, po jo, nuk ishte fare. Çfarë muzike dëgjonit? Kryesisht këto këngët e festivaleve, por na pëlqente shumë muzika italiane. Kishi të drejtë të këndonit për para mësuesve? Në një periudhë kohë po, fundi i viteve 72, 73, në ato mbrëmjet që neve organizonim, shpeshherë kishim mësues aty, mësues që kërcenin me neve, po, që kënaqeshin me ne, edhe që këndonin dhe bashkë me ne. Deri aty nga viti 72? Po. Mbas pleniumit 4? E, mbas pleniumit 4, mbas qershorit, po neve kemi mbaruar maturën, atëherë ishte për qershorit 73-shit, mbas pleniumit 4, diçka ishte më ndryshe. Pra, më me zë të ullët muzika e huaj, por edhe kishim dëgjuar. Çfarë filmash shihnit? Filmat që jepeshin në për kinemat tona, naturisht, ishin filmat që ne kemi pëlqyer,
ishin filma të censuruar, të kontroluar, filma me histori nga kohët e lashta, për shembull Helena e Trojës si ishte apo në atë periud, ka dalë filmi Gruaja më e bukur, atë Francesca Cimarozën, ne me klasën tonë kemi parë mbi 7 herë. Momenti i argëtimit mund të duket përqeshur për të rritë sotëm. Kishim qejf kur shkonin blinin biletat. Ishin biletat kufizuara, një njeri mund blinte vetëm 5 copë. Ne kishim qejf se shkonim disa veta në radhën e biletave, po ashtu edhe në teatr, gjithë një shkonim, s'kishim lëmë pjesë teatrale pa parë. Shkonim në operë, shkonim në balet, në të gjitha. Nuk njihej kafeneja shumë atëherë. Bile, ne jemi gëzuar shumë, ka qenë një vit i ri organizuar në sallën e madhe të Pallatit Kulturës. Njëherë në 30 vjetor, më duke ka qenë fundi 72-shi, po, duke hyrë 73-shi, dhe është bërë një mbrëmje shumë e madhe atje, dhe ne patëm qejf që në katin e dytë servireshin pasta, ne mund blenim pasta apo aranxhat, dhe mund të zbristim poshtë të kërcenim. Na duke një fenomen i ri në ndryshim nga ato mbrëmjet, ku ne rinim rreth e qark të gjithë, Firza Monika atje në qoshe, edhe ngriheshim dhe merrnim njëri tjetrin për të kërcyer. Kjo na është dukur një lloj mbrëmje moderne, por lokali, megjithatë në çdo fillim mbrëmje thuaj. Fuqinë e kanë kavalierët. Kavalierët. Fuqinë e kanë? E kanë damat, gocat. Zonja Yllkat, falenderoj që ishit sonte në historinë e zhurmës. Ishte koha kur transmetuesit ndërprenë sinjalet e kanaleve televizive italiane, dhe sigurisht që e vetëmja mundësi arktimi ishin filmat që transmetonte televizioni shqiptar. Rrugët zbrazeshin, ndërsa transmetoi filmi serial në çdo kilometër. Yeah.
dashuri su plumbave I lidhur fort me tokën dhe me ëndrën Më të bukur, më të bardhë Mbi trualin tënd unë mbështete Në çdo gëzim e shjat o shqiptar Në sheku jetës mes prismave Mes breshuri su plumbave I lidhur fort me tokën dhe me ëndrën Më të bukur, më të bardhë Mbi trualin tënd unë mbështete Në çdo gëzim e shjat me kokën Tani afro ma pak balin shqiptar Ja koha la këtu në gjdo brast Shumë gjur me gjur pëtar ta jam Po, pram verëm këti sot në sy Dyfe Shuri su plumbave I lidhur fort me tokën dhe me ëndrën Më të bukur, më të bardhë Mbi trualin tënd unë mbështete Në çdo gëzim e shjat o shqiptar Në sheku jetës mes krismave Mes bre shuri su plumbave Me tokën dhe me ëndrën Më të bukur, më të bardhë Mbi trualin tënd unë mbështete Në çdo gëzim e shjat me kokën lartë Muajin prill me rastin e festës së fëmijëve u zhvillua në Vlorë Festivali 7 i këngës për fëmijë e pioner. Festivali u dallua për një tematik të shëndosh këngësh që i thurreshin partisë, komisarëve, adeu ton socialist. Marshi ynë sot ngrihet si flamor Po na të shtigje një këngë të re Po kënaj për ty o komisar Në shpesim në vite e luftas Në shtigje të reja me ju Në këngë të reja me përka Në qëllim të vete dhe ju Come on, you're on your block. It's your
Kufitat dhe utoni janë të paprekshëm, sepse ato I ruajnë me fanatizëm jo vetëm kufitarët, por I gjithë popullin vigilant. Këto vise e kanë parë shumë herë provokatorin armik, I cili ka tentuar të shkel kufit, dhe pa qere e kanë detruar të kthej nga majat thembrat, ose të lerë eshtrat në këto male. Në çdo rast alarmi, vrapojnë krap për krap për të dhënë shtigjet e mundshme nga mund të kaloj shkelsi, ushtari dhe civili, të gjithë të pregatitur dhe të gatshëm për çdo sakrificë. '1973, do t'i rikthehemi plenumit të katërt, sepse Plenumi 4 ishte ngjarja që la shumë njolla të murme në jetën e shqiptarëve. Një nga njerëzit që vuajtën pasojat ishte dhe Sherif Merdani. Pandi pranova të vinja sonte tek misioni juaj, për të cilën kam fjalët më të mira, sepse jam I ndërgjegjësuar që dua të them diçka të re, të padëgjuar nga spektatorët dhe telespektatorët, pikërisht për shkaqet pse u dënua festivali 11. Edhe unë kam mendimin që të flasur për festivalin 11 duhet vish me këtë bagazh. Janë 37 vjet. Shtypi, mass media, analistë të ndryshëm, kanë trajtuar dhe anën tjetër të medaljes që unë nuk dua, ose nuk marë përsi për të trajtoj. Ata e kanë quajtur festivalin ndoshta në një kurth të diktaturës, ose të diktatorit, për të thithur sa më shumë viktima, e për të dënuar ashtu si që dënuaj. Nuk marë përsi për të bëjë këtë analizë. Unë do të tregoj se çfarë ndodhi në të vërtetë. Festivali 11 është një nga arritjet më të mëdha të muzikës lehtë shqiptare. Edhe ky është produkti kompozitorëve më të mirë që kanë ndjerë raca jonë, duke përmendur pionerin e muzikës lehtë Agim Prodani, Agim Krejka, Ferdinand Deda, e të tjerë. Por ai ishte një vazhdim I festivalit të 10 për të ardhur në festivalin 11. Unë dua të flas si dëshmitar okular, jo si analist, jo si gazetar, po tamam si një qytetar, si këngëtar, pjesëmarrës e tij, dhe dua të them sot ato të reja që I kam parë me sy, I kam dëgjuar me vesh dhe I kam komentuar me miqtë e mi. Si çdo festival, dhe festivali 11 kishte një provë të ashtu quajtur generale, po me ndryshim që atëherë duhet vinte një njeri I partisë, një nga udhëheqësit e mëdhenj, të jepte vulën, të jepte lejen që festivali të nesëm do të shfaqet. Në festivalin 11 ne patëm fatin e mirë dhe të keq, njëkohësisht që na erdhi në provat gjenerale udhëheqësi Ramiz Alia. E kam parë me sytë e mi në tribunë me drejtorin e festivalit Nikola Zoraq. Festivali u dha provat gjenerale me veshjet që do të ishin të nesërme, me një seriozitet të jashtëzakonshëm, u kalua nga kënga e parë deri në fund. Dhe prite me ankth se çfarë do thoshte drejtuesi I partisë. A I përshëndeti Nikola Zoraqin, u largua dhe ne të gjithë dolim në skenë dhe erdi drejtori I festivalit, Nikola Zoraq. Janë 37 vjetë, mua më duke sikur në këto momente e kam parasysh. Ju lumt, fjale e parët. U dhe I partis është jashtë zakonisht I lumt të ruar, I kënaqur nga paracitja juaj, nga performanca juaj. A ju shprej kështu, me këtë festival, me këtë nivel që kini, Ju I keni treguar Evropës se çfarë ka bërë partia jonë, deri në ç'nivel e ka ngritur muzikën tonë të lehtë. Dhe ne me të vërtetë u mrekullua me njëri tjetrin, u përqafua me njëri tjetrin dhe atë natë vajtëm zgjodhëm kostumet më të bukura, ato vajzat fustanet më të bukura, madje më kujtohet edhe një detaj I vogël për këtë rast. Isha kam pas shumë miqësi me Justin Alien. Vajti sa joj një lloj kremi që liu krahat, u bë abroncato, si thonë. Sigur e kështë e zënë djeli, ishtë, bëhet fjalë për djetorin e 72-shit. Dhe të nesme në festivali, në një salë ku ishin të veshur në mënyrë të jashtë zakonshme, si kur në njerë, për 3 netë të rjeshtë, u duar të rokit edhe një popull I tërë u mrekullua me telegramet e tyre për të përgëzueshme, e ku të adihun e tërë. Dhe kjo vazhdoj një anja, jehona e ti vazhdoj në përrrugët e Tiranës, në përrrugët e Korçës, në përrrugët e Librazhit, ku isha unë, mësues I gjeografisë, në përrrugët e Shkodrës, ku na përqafonin, na përgëzonin për sukses për një festival të mrekullueshëm. Ndoshta ekzagjeroj, Pandi, po me emocionet që t'jep ky emision, jo me atë krenarinë e falso të shqiptarit, po një me krenari të plot të shqiptarit, për fat të mirë, ai festival ka qenë atë vit
më i bukur se vetë festivali i Sanremos. Këtë nuk e kam nga vetja, por e kam nga komentet e Agim Krajkës, e Prodanit, e Ferdinand Dedës, e njerëzve që ose Kastriot Gjini që me të vërtet menin vesh tamam nga ajo muzikë që na kanë krijuar, që na kanë bërë këngëtar. Atëherë çfarë ndodhi? Udhëheqësi i madh diktatori kërkoi të shikoi festivalin. Pse? Sepse më njëherë mbas festivalit e bia vajti me vrap nga salla e festivalit ke zyra e babit. Babi tha, tradhëti tha, gjithë festivali nuk ka asnjë këngë për partin, tha, e kanë haruar partin. Edhe ai u vrenj. Mbas një ore i vajti i biri, i dyti, me vrap, babi tha, tradhëti tha, ju kanë haruar, tha, asnjë këngë për ty. Kjo ishte e vërtet absolute. Festivali 11 nuk ishte asnjë këngë për partin, asnjë këngë për Emberozën. Keni informacione apo sinjale që duhet këtë qenë kështu? Jo, këto janë sinjale, unë ndoshta e mund ta dramatizoj. Po që e bia dhe i biri ka vajtur, kjo nuk diskutohet. Kanë vajtur edhe njerëz të artit tërë që nuk e pranuan atë, sepse pan një pakënaqësi aty. Dhe ai kërkoi të sillet videokaseta e plot. Megjithatë në radio un kam qenë dëshmitar, kësaj shikojnë në përzyre që u reduktuan, o që në pjesë, jo pjesë me saksë, pjesë me trompa, jo pjesë kitarash, elektrike që tingloni shumë, gjithatë, festivali nuk mund të reduktosin në deri në atë mënyrë sa mos do të dëgjosh këngë fare. Ja çuan, ja ekspozuan në atë mënyrë dhe ai Zeus i madh lëshoi rufet që për fat keq një nga ato rufete më dha më kapi mua dhe më çoi 16 vjet burg. Do të thuash ti pse ty? Ai mund të dënonte një Tonin Tërshan. Pse jo një tjetër? Pse jo Agim Kraj? Ose pse jo një këngëtar tjetër, një Vaçezel? Po, të dënuan ty. Unë vjen nga një familje tregtare në Korç, një familje pasur. Dhe peripecit tona ishin nga për të ndryshme. Unë vjen nga një familje që babën e kishe pasur në burg, nenën e kishe pasur në burg, vëllan në burg, pa tjetër ishte alka e zinxhirit me dopta, prandaj kjo rufem kapi mua. Dhe atë festival, unë e përjetova me 16 vjetë burg, po këtu nuk është rast si të tregoj se çfarë drame kam përjetuar unë dhe miqtë e mi, e shokët e mi, edhe çfarë të meri në përkampet e Spaçit, e përkampet e Qafës Barit, e në burgjet e Burelit. Ju erdhe në Librasht, ju arrestuan? Po, në Librasht jam arrestuar. Sepse në basë festivalit 11, unë e kisha zakon, punonja me orë të reduktuar, jep një histori geografi në gjimnas, dhe orët e tjera i plotësonja në shpit kulturës, me qenë se një fja fisharmonikën, një fja muzikën, kishim një farë orkestrë aty, dhe unë organizova festivalin 11 komplet, me nxënësit e mi, me fëmijët. Me ato zerët e tyre, me tekset, me tërë, e kisha zakon këtë, çdo festival që me një pjesë, e ri për të rrisnja, e përsërrisnja në Librasht. Pati shumë sukses, gjithmonë Eduard Torkizi, bëm dhe një mbrëmje, madje më kujtoj shumë mirë, kishte ardhur edhe nena nga Korçë. Ende nuk ishte sharë festivali. Mua më takojnë mikrofon dhe ta lavdëronja festivalin, të flisja për kompozitor, për kuriozitetet, për ato lavdërimet e këta dionë. Edhe këto ishin pjesë e akuzës më vonë. Me kalim në viteve në burg, unë kam pasur rastin të takohem edhe me fëmijët e nomenklaturës. Dhe në një variant, në njerë nuk po përmend emra, për njerin prej këta, kam ndruar mendimin që kush ishte shkaku i atij burgimit. Edhe ai ngulte këmbë që arsyeja nuk është ajo që thua ti. Tash logjika të çon këtë që një festival deshte një viktimë, një festival që një diktator e mallkon, e shan, e përçundon, do një viktimë. E kurse varianti tjetër i burgosit ishte nga treguar, më është treguar nga këta pikërisht nga këta miqtë e mi, të cilët thoshin se në blok, në atë blokun ku shtit rinia sot aq e qete, aq e lumtur, ishte një kinema që vetëm byroja politike dhe fëmijët e tyre kishin privilegjin të shikonin filma, filma që nuk shfaqeshin për popullin. Francez, amerikan, italian dhe të tjerë. Edhe një nga këta më tregonte që sipas rregullit shkonte njëherë byroja politike, pastaj mbasi mbaronte filmi shkonim ne fëmijët e tyre kontingjenti tjetër. Një natë un kam qenë thoshte ky miku im, biri një ministri, pranë Emberozës edhe Rita Markës. Edhe para se të fillon të filmi, u shfaq një dokumentar. Dokumentari ishte festivali 10, jo i 11.
Në festival, po ta shkosh, ekziston dhe sot e kësaj dita i dokumentar, del Sherif Merdani duke kënduar këngën e nenës dhe duke mbyllur festivalin e 10. Kronika, unë mbyll festivalin e 10. Unë dëgjova Enver Rozën që i flet, pyet Ramiz atë Rita Markon, nga është këy nga Merdanët? Do thua shti ku i njifte Enver Roza Merdanët? Po ta apësh librin Shtëpia kur lindi partia, aty do të shikosh një tre faqe koment për familjen Merdani, Recep Merdani, daja i babës, Qemal Merdani, baba i. Rita Markun a njifte shumë mirë, edhe ju e njef shumë mirë familjen, se ka qenë në Korçë, se ka qenë në liceon francesë. I kujtë shky, i thote me Roza, i Recepit, i Qemalit, i Reshatit, apo i Fuatit? Rita Markun, ky është i Qemalit. Ua, është këngëtar i mirë, më pëlqen. Por më vjen çudi, me ironinë e ti. Si ka mundësi që këti i dele emri 7 herë në ditë, mua atë Radio Tiranës vetëm një herë më ndjerin emri. Unë duha të bëj një parantez këto. Se non e vero e ben trovato. Në qovë se nuk është e vërtet, është e sajuar bukur. Në këtonë ti, është e sajuar bukur. Edhe si e sajuar, si e një mesaj të madhë. Pse? Po bëjmë një paralelizëm. Këta më ka dreguar Spartak Ngjelia dhe kjo është një vërtet absolute. Ju, këta brezi i moshës time dhe brezi jo, e mbajnë mend që në radio-televizionin publik shqiptar, kishim një petrit, nuk më kujtohet mbi emri, që jep të kohën. Durësi do këtë këshu, Tirana këshu, kaq klima këtu, temperaturë këtë dihun. Një ditë tregon Spartak Ngjelia, Mehmet Shehu, duke e parë, uaj, thaj, fëmive, ishen dhe bodyguard, sa i njëtë kjo ati të italisë, ati speakerit italian. Në të vërtet, kishte një ngjashmëri në 72 një e zogunishme. Ajo shprej vetëm ka, ua sa ngjashmëri ka me të. Petriti në bas një jave u zhduk nga radio-televizioni publik shqiptarë. Nuk u figurojme. Ashtë një e vërtet absolute. Dhe një ditë për ditë është të Spartaku, me meti duke pa shikoj një tjetër. Po që është kjima, ku ishte ajtu latja, ju që e i mirë shumë. Ja ka shoku me meditanta bodyguard, me që shprejt ju këshu në eo që po lere një mora të lere, u këthu e Petriti prapë. Nga një djali sukseshëm, Sherif Merdani zbret në ferë. E the bukur, është ferë me dërtet. Nuk të vjenë ndihmë asë shoqëria, asë sentencat e filozofëve, që ke dëgjua, që ke lexuar, të vjenë ndihmë vetëm një edukat familjare. E kupton me njerë që je përfajsu si një familje të madhe, të kërkojnë të poshtërojnë, ty, familjen tërë, dhe për një moment, dialogon me vetë vetën, monologon me vetë vetën, bile, e thua të shti, nuk kam punë me asë njeri tjetër, kam punë me vetë vetën, të mbrosh dignitetin tënë, të mbrosh dignitetin e familjes, të vlezve, të miqve tërë. Spektatorët nuk kanë dëgjuar që ata në të usit deshin të fusin në burg edhe djatin e blendi fevziu, e këtor bregësën. Duke më detyruar mua të deponoja për të. Ata deshin të fusin në burg edhe Agim Krejkën, kompozitor në mirë, e mafë, mikun tim. Deshin të fusin në burg edhe Gjosha Vasien, aktorin komik të asajko e tjera tjera. Ishte pikrisha jo edukata familjare, atë bagashëm këshin dhe më prindit mi që unë nuk e tratëtova asë Sherifin, asë këta miqë të cilët jetuan të lirë, bën jetë në tyre, kryuan familjet, dhe Sherifi bërja të që bërë. Po të mendosh për burgun, të flasësh për atë burg që ka përjetuar, a i regjizor që foli para meje, Mjallaj Kjorasi, për atë burg që ka jetuar Fatos Lubonja, Sherif Merdani, Pjetër Arnori, me anë miqë të mitë Burelit, e të përfitorosh galerit e spaqit e të qapës barit, duhet jo Kadereja, jo Shakespeare-i, po duhet një njeri hynor të umbush mendje këtyre spektatorve, telespektatorve, të ketë një forcë të madhe magjike për t'i bindur se nga në qovë se s'ke jetuar aty, nuk mund t'a përfitorës do. Muam kujtohet një shkrimtar i madhë thoshte që të njohësh një grua, duhet t'i jesh grua. Ne meshkujt kemi fatkeqësin që nuk i njohim kur. Unë për paralelizm do të thosha që të njohësh një ish të burgosur politik në burgjet e Enver Rozës, duhet kesh qenë në burg. Ndryshe nuk e përfitoron do të ku. Ka qenë një moment i keq
për ty burgu apo një moment më I keq hetimi? Hetimi është diçka I veçantë, prandaj. Prandaj unë në një koncert recital që kam përgatitur para ca muajsh, të cilin e kam dhënë bashkë me Vikena Kamenicën dhe Anjeza Shainin, në Shkodër, në Elbasan, në Librazh, nga kam dalë këngëtar, edhe në Korçë. Por e kam dhënë dhe dy koncerte në shtator, në Amerikë, në Michigan, edhe në Waterbury të New Yorkut, para 800 shqiptarë me sukses të jashtëzakonshëm. Në atë koncert, përveç këngëve tjera, edhe të huaja, edhe amerikane, edhe italiane, edhe shqiptare, të repertorit tim, të orkestruara nga mjeshtrin që kam aty, edhe nga mjeshtrat të tjerë, unë prezentoj këngën e nenës në këtë mënyrë. Tani e garavën kënga kushtuar njeriut më të dashur në jetë. Më vjen keq ju them, po njeriu më I dashur nuk është gruaja në jetën tonë. Nuk është as djali, ma dje nuk është as e dashur, as baba. Njeriu më I dashur është nëna. Po për çudin time, për çudin time, këtë mesaj ju them, në çfaqe, për çudin time, këtë mesaj ma ka dhe një kriminel. Po. Ne etusi në Librazh, një kryetar dege, më vjen do t'ja përmend emrin, se e di shumë mirë, u fut një dit në qelin, kur rinja unë, dhe më goditi me grusht me sa fuqi që kishtë. Hemthë, artisti mafë, me ironi, kuptohet, pseudo artistë. Ku i ke ato vajzat që të ndiqni në për Librazhta? Ku i ke ata shokëta që të shoqëronin? Ku i ke ata që të lavderonin? Këtu në birucat e Librazhit, ta vetëm ajo nena jote e shkret, ta vjen me atë çantë, ta me ato ndresat, dhe me pak ushqime, ta për ty, ta. Atëre kuptova që me të vërtet personazh si nena nuk ka. Unisha të mi klasë para, ulan nga dana betare, e s'njyra mua për nërte, si lëndina. Ja e para pjaj, e rinana, në naime par, asë brenda, i mja gjerësa i, a shë buku, në me do. Njërat për e saj t'i vale, ishë në shëpi e në betare, ishë në shpirtin tim, ka shë mave, në në do. Vini sinjale nga burgu që Sherif Merdani ka vrarë veten. Është një vërtet në ato vite, sepse familia ime e mori vesh të lajmë dhe bëri një telegram në komandë, nga ato telegramet me përgjigje që bënim atëherë, edhe ata ju përgjigje që djali është shëndoshe mirë, mos keni merak. Po kjo ka një të vërtet absolute. E vërteta është kjo që unë punoj një minator. Prandaj të them që nuk mu ta përftyrosh dot burgun pa qenë aty. Ti nuk e di çdo të thot galeri në një minierë bakri. Janë disa punime horizontale dhe janë punime vertikale. Si që jemi këtu, duhet të shkosh lartë që të kapësh trupin e bakrit aty. Sepse gjithë zona nuk është bakër, bakër mund të jetë vetëm ajo ekrani aty. Atëherë duhet të shkojmë me çmim deri aty që të marrim bakrin, më kupton? Këto ishin punime vertikale që quhen furnel. Shkonin nga 10 metrë deri në 22 metrë. Unë dëshim pa eksperiencë, pa përvoj, minator. Mendo Sherifin, nga arshimtar, nga këngëtar, nga skena, vinte minator.
me martel duke punuar, kemi kapur kuotën 8 metra. Dhe marteli vendose mbi një shinë, e cila nga tronditja e ajrit e presionit, lëviste. Unë nuk e kisha parashikuar televizje dhe gjatë punimit, në lartësi 8 metra, ajo iku nga drurët kështu dhe marteli, dhe bashkë me sherifin, unë ishte poshtë. Kam rënë nga lartësia 8 metra, të siguroj që një 8-9 ditë kam detur kështu i përkull, nuk drejtohesha dot, çuditërisht nuk theva asgjë, nuk u mjekova për asgjë, por pak nga pak e mora veten, dhe me qenë se aty rreth rrotë ndodheshin disa të lirë nga ata që mbanin dinamitin, që ne i quanim minator, ata hapën fjalën në mirëditë që sherifi po vdes, diç, ra këtu, edhe lajmi u hapën gjithë tjera. Është një vërtet absolut. Të ka shkuar ndonjëherë ndër mend në burg të vrasësh veten, me që përmendëm para pak çastesh? Kur në kur. Asnjëherë. Jeta duhet përjetuar deri në momentin e vet. Kur në kurs nuk më ka shkuar ndër mend edhe në ato momente. Ka pasur të tjerë, kam përjetuar. Kam pasur për shembull në vendin tim ku kam fjetur në Burel, një tropojan që vari veten në çarçaf. Dhe në një letër i thoshte Pjetër Arbënorit. Nuk ta tregoj dot aq e vimçe, e kam parë me sytë e mi letrën. Pjetër, un po ikin atë botë se s'mund të jetoj më në këtë. Po të le racionin e bukës që na dhan sot. Haje këtë racion se do ngopesh dy fish. Mustafaj, ishte tropoja. Përse të ridënuam? Mbas 3 vjetë dhe burg, punonja minator në Spaq, në kampin e të mërshëm të Spaqit. Vinë një ditë dy etus nga Rësheni, qendra e mirë ditës është Rësheni, dhe më thresin ke një dyqan barak që ne e përdonim si roba qepsi. Ti e tha, Sherif Merdani, si jeni si shkoni, si i ke nga shtëpia, një formulë e ndyrë që përdorin ata, ti ke qenë këngëtar, ka dash gjithë poplit, partijat ka përkraur, je njeri u jonë, ke gabuar, po punë e madhe. Shkurti, thëshon, shkurta do punosh me ne. Do besh agent, spi unë, do spi unë o shokët. Unë thesh, kam zë, që po të bërtastesh, jo ju që e të gjoni këtu, po do të gjoni në korsh familje ime dhe. Unë rjedh nga familja e Merdanve, të cilët nuk kanë nxjerë spi unë. Një ditë për ditë, ndërsa punonja minator, më thirën poshtë, me gjinjeshtën e madhe, ajë që ka ardhur nena t'ju takoj. Dhe sa vajta në atë post blokun, i thoshim, ne kurinte oficeri rojes me policët, në emër të popullit i arrestuar dhe njerë dhe nxorën në burgun e aty në kampin. Në etusin e Rëshenit, një 5 dëshmimtar që ishin të zakonshëm, që unë asi një fja fare, edhe më dënuan dhe 10 vjetë tjera, duke bashkuar nenet, si që ishte ligje tjera, u bëm 15 vjetë dhe nga këte u shkua në Burem. Është një moment që unë jetën time në Burem shumë. Falenderoj. Sherif, të falenderoj që ishit sonte në Histori me Zhurmues. Të falenderoj shumë. Falenderoj. Tishda Ia në festivalin e 11 do të cilte një nga këngët më të bukura të këtij festivali, Natën Vonë.
të sheshun bashk Në aty e të ndrin natën vonë Para ne shohim agimin se për ne Një sjetere mës shokëve, mës shosheve Qëllë shkrepëtim më kam fol Të ndahem të je, por më vlon Më kranon një ndjen që më pushton Që më frymzon Bashk ne e cim në të dhe bashk E po e të dhe tan Ne e cim në të tjetë dhe të Natën vonë Ishim sonte me vitin 1973. Ishte viti kur në Kili vinte në pushtet Pinochet, një tjetër diktator. Ishte viti kur vdiq Pablo Picasso. Ishte viti kur kinezët rehabilitonin Deng Xiaopingun. Ishte viti kur nga Hong Kongu vinte në Europë moda e filmave me arte marciale. Ishte koha kur fitonte Oscar filmi Padrino. Nderuar miq, përfundojmë sonte në histori me zhurmues me vitin 1973 dhe si gjithmonë, lexojmë mesazhet që ju keni dërguar se si ju mbahet mend ajo kohë. Do të lexoj mesazhet që vijnë nga një teleshikues i largët nga Illinois, Zoti Iskali. Ishte koha e dëzhurneve në çdo kohë. Ishte koha e leximit kolektiv të gazetës. Ishte koha e formës politike çdo të premte. Ishte koha kur besnikët fetar faleshin në shtëpi. Ishte koha kur pushtetarët servil mblidhin urimet firmosura, sa ditë tjetë i falë Stalinit. Të nderuar miq, këtu ndajemi dhe për sonte, miru pafshim në programin e ardhshëm Histori me Zhurmues.